kanë një qëllim shumë më të lartë se sa kjo që na paraqitet neve. Qëllimi i tyre nuk është krijimi i asociacionit, qëllimi i tyre nuk është as marrja e rreth të Kosovës tani për tani. Qëllimi i tyre është që çështja e Kosovës të përfundojë në një konferencë ndërkombëtare ku do të vihet edhe fati i Ukrainës me Rusinë. Kjo ishte kërkesa publike që e pa bërë edhe vet Rusia një ditë para se zotri Kurti dhe Vučić të shkonin në Bruksel për takim për marrëveshje dhe po ashtu ishten edhe dokumentet që zbuloi Evropa e Lirë nëpërmjet burimit të tyre që Rusia kishte kohë që kishte bërë këto kërkesa ndaj Serbisë. Andaj këtë lloj politike është duke bërë Serbia dhe Rusia duke shfrytzuar politikën e pastimit që është duke bërë perëndimin ndaj Serbisë sot. Një lloj politike e cila është treguar krejtësisht jo e suksesshme ndaj Putinit për 20 vite dhe krejtësisht jo e suksesshme ndaj Hitlerit. Pra zoti Kuçi, ajo që po thoni lidhet me faktin që le ta themi, pa kohë më herët ka qenë vetë Rusia që e ka pranuar apo e ka paralelizuar Kosovën me Ukrainën. Ajo që pëndodhë në Kosovë është thjesht një satelit i asaj që pëndodhë në Ukrainë? Po, këto e në gjare që pëmëndohen të paralelizohen, pëmëndohen që të futen e një thesë, dhe pëmëndohen që vijet e ashme geopolitike të bëhen pak se me të qarta, sepse tani ka një trubullir në arenën ndërkombëtare se për këtë vijet edhe ndarë geopolitike. Andaj e ato që ka duhet të përfitohet dhe duhet të rëshohet varet nga këto pika, dhe qëllimi është të thotë që e gjitha të bëhet në një marrëveshje përfundimtare. Ky nuk është, nuk po besoj që është qëllimi i perëndimit, por është qëllimi i Serbisë dhe i Rusisë, sepse ata e dinë mjaft mirë se në një konferencë ndërkombëtare do të mund të përfitonin edhe shumë më shumë nga Kosova dhe po ashtu edhe shumë më shumë nga Ukraina. Dhe kur të vijeshin të dyja çështet në tavolinë, atëherë hapësira e ndarjes gjeopolitike do të ishte shumë e madhe për rusët dhe për serbët. Andaj ata e trumbentojnë vazhdimisht këtë gjë. A mund ta themi shkurtimisht se Aleksandar Vučić po i bën presion Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara me këto hapa? Deklarativisht jo. Deklarativisht është duke i bërë presion duke shfrytzuar politikën e pastimit që është duke përdorur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithë perëndimi, se çështja atyre që në një moment të duhur ta zhvendosin gjeopolitikën e Serbisë në gjeopolitikën e perëndimit, atëherë Rusia është duke i shfrytzuar sepse Serbia nuk është e gatshme asnjëherë si një vend që ta humb epiqendrën e vet që ka nga Rusia, nga Kina dhe nga perëndimi. Atëherë ajo asnjëherë nuk do të bëhet një vend pro-perëndimor siç besohet tani nga disa diplomaci të caktuara, dhe si që është duke u trumbetuar dhe një politikë. Këte e di me se mirë ne në Kosovë të cilin ne kemi përjetuar se çfarë një gjendje ata. Ta kemi parasysh, nëse do të ishte Serbia e cila do të dëshiron të vërtet të kthehej nga perëndimi, atëherë edhe do të respektonte kërkesat e perëndimit të cilat ju kanë bërë vazhdimisht.